Fëmija në ëndër, Jozefi dhe vëllezërit e tij. Zanafila 37. Jakobi banoi në vendin e Kananit, në vendin ku banonte edhe Jafti. Ai kishte 12 djem, por ai e donte Jozefin më shumë se tër bitë e tij. Prandaj i bëri një rrob të gjatë deri te këmbët. Por vëllezërit e tij, duke parë që jati i tyre donte më shumë Jozefin, filluan ta urrejnë atë. Një ditë, Jozefi pa një ëndër dhe ua tregoi vëllezërve të tij. "Dëgjoni, ju lutem, ëndrën që pash. Ne ishim duke lidhur duaj në mes të arës, kur pa pritur, duajt e mi u drejtuan dhe qëndruan drejt, kurse duajt tuaj u mblodhën dhe u përkullën përpara duajve të mi." Vëllezërit e tij u zemëruan dhe i thanë: "A duhet të mbretërosh ti mbi ne, apo të të na sundosh me të vërtetë?" Për shkak të ëndrave dhe fjalëve të Jozefit, vëllezërit e tij e urrenin atë edhe më shumë. Disa ditë më vonë, Jozefi pa një ëndër tjetër dhe ua tregoi vëllezërve të tij dhe babait. "Pash një ëndër tjetër. Dhe ja, dielli, hëna dhe 11 yjet përkuleshin para meje." Jati i tij e shqyrtoi dhe tha: "Çfarë kuptimi ka ëndra që pe? A do të duhet që pikërisht unë, nëna jote dhe vëllezërit e tu të vinë e të përkulemi drejt në tokë para teje?" Dhe vëllezërit e tij e kishin nxili. Por babai i tij e mbante përbrenda këtë gjë. Ndërkaq, vëllezërit e Jozefit kishin vajtur për të kullotur kopen në Sikem. Dhe Jakobi thirri Jozefin dhe i tha: "Vëllezërit e tu a nuk janë ndofta duke kullotur kopen në Sikem? Eja, do të dërgoj tek ata." Kështu, Jozefi u nis dhe arriti te vëllezërit e tij. Para se Jozefi të arrinte, vëllezërit e tij e pan atë nga larg. Pastaj folën me njëri tjetrin: "Ja, ku po vjen ndërruesi. Eja një pra ta vrasim dhe ta hedhim në një pusë. Do të themi pastaj që një kafsh e egër e hëngri." Rubeni, djali i madh i Jakobit, dëgjoi këto dhe tha: "Nuk do ta vrasim. Mos derdhni gjak, por hidheni në këtë pusë të shkretë dhe mos e goditni me dorën tuaj." Rubeni po përpiqej ta shpëtonte Jozefin dhe ta kthente te babai i tij. Kur Jozefi arriti pranë vëllezërve të tij, ata zhveshën nga rroba e tij, e kapën dhe e hodhën në pusë. Pastaj ulën për të ngrënë, kur pa një karavan ismailitësh. Ata u dhëtonin për të çuar në Egjipt me devet e tyre të ngarkuara, erza, balsame dhe mjet. Atëherë Juda u tha vëllezërve të tij: "Çdo vit do të kemi po të vrasim Jozefin, e jani, t'ja shesim ismailitëve dhe të mos godas dora jonë." Dhe vëllezërit e tij e dëgjuan. Ata e ngritën dhe nxorën Jozefin jashtë pusit dhe e shitën tregtarëve ismailit për 20 monedha argjendi. Kështu, ata marrën rrobën e gjatë të Jozefit, e futën në gjak dhe e çuan rrobën te babai i tyre. Atëherë Jakobi shjeu rrobat e tij dhe mbajti zi për birin e tij shumë ditë.